Historia e trisht e familjes Josifi nis nga Përmeti, ku kishin jetuar vite më parë. Aty ku ka një tjetër tragedi, largoi nonën me dy vajzat e saj drejt Tiranës. 10 vite më parë, kryefamiljari Lukan Josifi është vetë vrarë duke u hedhur nga pallati. Kjo kishte këtu dy vajza dhe buri. Ishin shumë bukur, bënte tregëti që e goxhazojnë. Edhe ai buri që i shkëlqyer, po ishte me një krah. Edhe neve nuk e dinim fare. Si duket që i sëmunojnë që i kshu u shqetësua, a merret vesh? Edhe vetë tek ai pallati atje dhe hidhet që na kati katërt e përposh. Kur ka ndodhur kjo ngjarje? Kjo mund të ketë 5-6 vjet e mos më. Report TV udhtoi drejt Përmetit, aty ku kanë kaluar pjesën më të madhe të jetës anëtarët e flijuar të familjes Josifi dhe ku mendohet se zë fill indoktrinimi i tyre nga dëshmitarët e Jehovait. Vetë banorët e Përmetit nuk e mohojnë se familja Josifi frekuentonte qendrën dëshmitarët e Jehovait dhe shprehin shqetësim për përhapjen e këtij sekti në Përmet. Më kanë ardhur shumë keq që vdiqën ato gocat dhe nga Jehovai. Jehovai nuk është një gjë e mirë, është një gjë e keqe. Unë se pëlqej fare një herë për veten time, më kanë ardhur gjithë ato herë në derë dhe nuk i kam pranuar, i kam thënë ikni. Njëfti kemi shoqe mikesha që janë praktikante të... Po, njojim, kemi pasur edhe shoqe gjëra kështu, po nuk i kam pranuar, i kam larguar gjithmonë. Se nuk më pëlqej një gjë e tillë, ato të shkatrojnë jetën. S'mund të merrem me atë gjë të tillë. Kam thënë dhe atyre video kam folur, ishin dorë, s'kan hequr dorë. Më vjen shumë keq për atë që ndodhi dje. Në katin e parë të këtij pallati 4-4 në lagjen Partizani, ka jetuar për shumë vite familja e Lukan Josifit, a i shte arsimtar dhe kishte probleme shëndetësore. Në përmet të gjithë shprejnë keqardhje për fatin e trisht të kësaj familje, që ata e kujtojnë me respekt. Viktimat i njofë shumë mirë, edhe është gjynat, vajzat të reja, që unë basin jetën, që meren me jo vajnë. Më vjen keq tër Përmeti, për ato vajza ishin vajza të mrekullueshme që tu iki jeta. Njëtëmi juve qytetar nga Përmeti që janë praktikant të sektit jo vajt? Po, po, shumë ka bides, edhe der më der e shpi më shpi venë vetëm për si të kanë shpjegur. Më dritë e trupi që i kujtoj ato vajza ajtë të mira, ajtë të sielshme, që të ikin kocë koti. A si ishin zonja, si familje? Si e shkëlqyer që, sidomos ai buri njerë që kryevepër, po dhe ajo gruaja në punën e saj. Ai ndoshta u mërzitë që ishte me një krahë, u kshueve, u vetë vra. Kurse këto të dyja nuk e di që ka pasur këtë të keqe. Kishte dy vajza, si yje i kishte vajza dhe vetë ajo zonjë që, ja këto ishin ka të parë. Ishte një jetë shumë të mirë, si për një kujtë keqë. Unë një kam dhe nga zona Ogrenit. Report TV shkoj edhe në qendrën e dëshmitarve të Jehovait në Përmet, ku një dit pas tragjedisë, dyert janë të mbyllura.